Mbetet në fuqi masa e sigurisë arrest me burg ndaj dy efektivëve të policisë nën hetim për shpërdorim detyre në lidhje me dyshimet e përgjimit të paligjshëm me pajisjen Imsi Keçer. Ka qenë gjyqtari Arjan Alia, i cili komunikoi Artjon Dukës dhe Entjol Xhelilajt, masat e marra në mungesë ndaj tyre me datën 6 maj 2016. Dy zyrtarët e policisë mohuan përpara gjykatës të kenë shkelur ligjin apo kryer përgjime me pajisjen, siç pretendon prokuroria. Por kjo s'ka mjaftuar për të ndryshuar vendimin e marrë në munges ndaj tyre. E për të ironizuar përgjimet për të cilat prokuroria ja faturon ekspertit Entjol Xhelilaj, ky i fundit kishte zgjedhur që në gjykat të paraqitej me këtë valixhe që shihni në pamje. Me këtë valixhe ai u fut edhe në sallën e gjyqit, ndërsa jashtë kamerave për gazetarët deklaroi se Imsi Keçer nuk është si pajisja që transmetohet në media referuar kësaj fotoje, por janë aparatura të montuara fikse në një automjet. Ndërkohë masat e sigurisë, arrest në shtëpi, prokurori efektive në akuz, ish kryeprokurori Dhori Sollaku deklaroi se do t'i apeloj. Një tjetër argument i pretenduar nga prokuroria gjatë seancës për verifikimin e masës së sigurisë ishte dhe ajo e mungesës së certifikatës së posaçme që pajisen personat që merren me informacionet shtetërore. Por këtë pretendim mbrojtja e rrëzoi duke paraqitur në seancë certifikatat e Dukës dhe Xhelilajt, pasi për aq kohë sa ata janë efektiv të operacionales e disponojnë dhe certifikatën e sigurisë. Në përfundim të seancës, dy efektivët e policisë, Xhelilaj dhe Duka, u shoqëruan me efektiv policie për në banesat e tyre.